Atëherë, pra ankthi i parë ishte thjesht kujtimi i traumave të luftës. Ankthi i dytë është frika nga një eskalim i vërtetë, një konflikt i vërtetë në edhe në Kosovë. E dim që pjesa veriore e Kosovës vazhdon të jetë jo stabile, ka gjeneruar tensione që dy dekada, por është njësoj edhe Bosnia që përmendit ju. Dhe ankthi i tretë është ai nga reflektimet që do të ketë kriza në ekonomi. Pra dhe në Kosovë kemi pa njerëz duke nxituar që të blejnë miell, që të sigurojnë rezerva ushqimore. Prandaj tash është një far ankthi i trepesh që po i ndiq qytetarët. Ndërkohë, veprimet që bën Perëndimi, më saktë Bashkimi Evropian, dërgojnë 500 trupa në Bosnjë. Urdhërojnë në një farë mënyrë Shqipërinë që të dërgojë të paktën 30 trupa në Kosovë. Ndërkohë që vazhdon dhe flitet për Kosovën, Vladimir Putin, presidenti i Rusisë, ka përmendur disa herë që prej nisjes konfliktit, madje edhe përpara se të niste konfliktit, gjitha këto çojnë në gjykimin se po rreziku është eminent? Jo detyrimisht eminent, do të thoja, në fakt sipas ekspertëve të Rusisë, Rusia është interesuar për fqinësin e menjëhershme, pra për shtetet që kanë kufit e përbashkë me Rusinë, dëshiran ato t'i ketë në kontrol. Edhe Ballkani Perëndimor jo detyrimisht është interes primar i Rusisë, por nëse mundet t'a shfrytëzoj Ballkanin, t'a destabilizoj Ballkanin dhe me këtë t'i japë goditje tjetër Perëndimit, atëherë Putini me shumë dëshirë do ta bënte këtë. Nuk është sekret që ka agentë rusë në Kosovë, funksionojnë qoftë në kuadër të zyrës ruse, e cila nuk është akredituar pranë institucioneve të Republikës Kosovës, po misionit të Kombit Bashkuara në Kosovë, sepse nuk e një Kosovë, në shtetin e Kosovës, punojnë si përfaqësues në misionin e Kombit të Bashkuara në Kosovë, pra ka agentë, cilëmës në pjesën veriore të Kosovës. Po Aleksandar Vučić dhe Beogradi, sa do të guxonin të kulturistin një aventurë në këtë moment? Sepse rreziku vërtet është aty, ne nuk po themi që Rusia do të dërgojë avionët për në Kosovë. Shumë ndryshe masha. Në fakt, Juli, fjala kryesore merrni që përmende është a do të guxoj Vučić të ndërmarrë diçka, sepse pa dyshim që është në presion tepër të madh nga Perëndimi që të zgjedh anë. Të përcaktohet a është me Perëndimin apo është me Linjën, a është me Perëndimin apo është me Rusinë. Edhe është në presion të madh këto ditë nga Perëndimi që të ruaj qetësinë, të mos shkaktoj trazira. Kemi dëgjuar që për shembull Vučić ka urdhëruar që në pjesën veriore të Kosovës të mos ketë asnjë protest, asnjë tubim në cilin do të përkrahej Rusia apo çfarë do. Pra, që të mos ketë asnjë mundësi për çfarë do eskalimi në pjesën veriore të Kosovës. Edhe Vučić është i vetëdijshëm për rrezikun në të cilin po përballet, për sa e ndihmë situata, prandaj është i interesuar që të tregohet konstruktiv. Por ta kemi edhe një gjë parasysh. Për kundër asaj që mendojmë që Vučić kontrollon çdo gjë, edhe në fakt kontrollon një pjesë madhe të shoqërisë sërbe, media, shoqërinë civile, ekonominë, meqenëse ka agent rus edhe në Serbi. Edhe ata kanë njerëz të vet, kanë çështje më rëndësishme, fonde, të cilat blejnë, dhe e kemi pa faktikisht Rusin duke u përzier në punë, jo vetëm në Serbi, por në Maqedoninë Veriore, tash bon, javën e kaluar, kishë më largë, në Maltëzi, pra nuk ka dyshim që agentët rusë janë prezent në rajon, kanë agendën e tyre, kanë mjetet me të cilat shtyjnë për para agendën e tyre dhe do të mundohen të destabilizojnë.